Dega e Partisë Demokratike në Selenicë mbetet një nga degët që edhe në ditët më të vështira të Partisë Demokratike ka qëndruar më së shumti e bashkuar duke mos u reflektuar për çarja e qendrës. Fakti i tillë konfirmohet edhe nga kreu i konfirmuar tashmë në detyrë i Partisë Demokratike Selenicë Leonard Rakipaj. Rakipaj thosë se kjo gjë vërtetohet nga pjesëmarrja e konsiderueshme të njëjtit numër antarësh në çdo zhvillim politik që ka kjo degë. Leonard Rakipaj thosë se ka ardhur koha të ulen në tavolinë dhe me ata antarë të Partisë Demokratike, të cilët mendojnë ndryshe, duke dëgjuar problemet dhe vështirësitë që ata kanë dhe arsyet pse i kanë përçarë. Rakipaj ka dhe një ftesë të hapur për këto antarë të Partisë Demokratike Selenisë që do të bashkohet dhe të jap kontributin e tij në opozitarizmin në qytet. Dega e Selenicës është një nga degët që të themi nuk është shumë, ka qenë shumë e përçar, ka qenë e bashkuar deri diku, të themi nuk ka pasur ndikim nga politika lartë qendrore, por ka qenë e bashkuar në nivel lokal si që jemi neve të degë Selenicës. Dhe shikoj tek mbështetja që ka pasur apo të zgjedhjet që ne kemi bërë tek antarësia jonë, te pjesëmarrja që kanë bërë në votime për të pasur gjithmonë kreun apo kandidatin e tyre. Dhe kjo është një risi për Partinë Demokratike, sidomos për degën Selenicë, që kandidatët e tyre, qoftë për kryetar dege, kryetar bashkie, për deputet, gjitha do dalin me anë të primarëve, një antar, një vot. Ne do mundohemi të shtrim dorën kujdo në antar të Partisë Demokratike, të dëgjojmë mirë problemet dhe hallet e tyre dhe përse është kjo ndasim midis nesh, ndoshta nëse ka, në një ti dëgjojmë dhe të bashkëpunojmë me ta për të arritur që të jemi shumë të fortë dhe të bashkuar, që të përballemi nesër në 2025 në fushatën e ardhshme pa asnjë firo dhe pa asnjë dallim me njëri tjetrin. Por të jemi të gjithë bashkë, tashu dhe unë këtë u apremtoj të gjithë demokratëve që do bëjmë maksimumin bashkë edhe me drejtuesit politik të qarkut, bashkë dhe me partinë antar të Partisë Demokratike në qendër dhe më lart sekretarët politik, të mundohemi që ne mos kemi ndasi në asnjë votë të Partisë Demokratike mos të rrjedh dhe simpatizantët e saj. Dhe do t'u japim besim simpatizantëve tan për pushtetin e ardhshëm. Partia Demokratike në Selenicë ka kaluar pra kohë më parë në procesin zgjedhor për kreun e ri të kësaj dege. Në zgjedhjet e zhvilluara, fitues doli Leonard Rakipaj, i cili fitoi me afro 80% të votave përballë kandidatit tjetër demokrat, Ëngjël Shanajt.